Tërmeti fort, ja sa balë ishte edhe ku ndodhi epicendra. Njerëzit u zgjuan nga gjumi. Një tërmet ka lëkundur ditën e djeshme e Greqin me magnitud 5.2 ball me epicendër në detin jonë, në juk përëndim të patras. Tërmeti kishte një thellësi për e 10 kilometrash, ndërko pas këtyre lëkundjeve sismike të fuqishme, po në detin jonë ka rënë një tjetër tërmet. Lëkundjet sismike me magnitud 3.2 janë e registruar në orën 03.20 të mëngjesit, në jug perëndim të Patras, me një thellësi prej 2 kilometrash. Banorët e Patras dhe zonave përreth kanë dhirë lëkundjet e forta sismike. Diri më tani nuk raportohet për persona të lënduar apo dëme materiale, por qytetarët janë friksuar shumë. Në komentet në rrjeta ta shkruan se tërmetet kanë zjatur për disa sekonda dhe kanë qenë shumë të fuqishme, sa i zjuan edhe nga gjumi. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.